qëndrojmë tek i njëjti argument, un kam tani një komunikim të drejtë për drejtë përmes Skype-it, ish ministrin e Financave Arben Malaj. Profesor, ju përshëndes, mirëserdhët më cëna. Faleminderit. Profesor, për ta nisur bisedën, si gjykoni këtë vendimarrje të Bankës Qendrore Europiane? Ka sinjale për një krizë të ekonomisë? Pikërisht ky është shqetësimi më i madh, sepse jo vetëm Banka Qendrore Europiane, por edhe Fedi në Amerikë dhe Banka Qendrore në Kanada dhe në Angli, të gjitha së bashku e kanë rritur normën e interesit. Pse e kanë rritur? Sepse objektivi kryesor i tyre është ta mbajnë inflacionin të ulët. Pasi një inflacion i lartë sipas ekspertëve është po aq i dëmshëm sa një gabitës i dëmshëm, është aq i frikshëm sa një gabitës i armatosur dhe është aq dekepur sa një vrasës. Pikërisht sepse vret të ardhët reale të gjithë dhe në ekonomi, qoftë atyre që morin paga, qoftë atyre që bajnë pensione, qoftë atyre që investojnë parat e tyre, rritja e inflacionit vret shumë, sidomos stresat dhe nevojt, dhe në Shqipëri kjo është më tipike sepse janë dhe situash përqinje të larta të pjesës së shoqërisë e cila ka të ardhur minimale dhe goditet shumë lehtë në inflacionin. Sepse kemi inflacion mesatar, por kemi dhe inflacion ushqimor i cili është i lartë dhe sidomos në Shqipëri. Kështu që Banka Qendrore, duke rritur normat e interesit, synojnë të vrasin kërkesën. Pra, rritet kostua, ulet kërkesa. Ulet kërkesa për kredit, nëse kredia bëhet më e shtrejtë. Ulet kërkesa për të bërë biznes, nëse kostua parash në ekonomi shtrenjësohet. Preket buxheti i shtetit për interesat që paguam për kredite e marra. Kështu që në këtë aspekt është vërtetuar dhe në rastet e më pashme, sidomos dhe në krizën e viteve 70, që rruga më e vetme për të goditur inflacionin është pikërisht rritja e normave të interesit. Ose shqiptarët kanë parasysh rastin e Turqisë, ku Erdogan në kundërshtim me gjitha teoritë makroekonomike vendosi që ta luftonte inflacionin duke lehtësuar koston e paras. Kosto e ulte paras rrisë kërkesë, inflacioni vajti 80% dhe përfundimisht ky eksperiment i Erdoganit dështoi dhe tani guvernatori Bankës të Turqisë po ndjek rrugën e Bankës Qendrore Europiane dhe vendeve të tjera duke rritur kostot e paras në ekonomi, të ulin kërkesën, kërkesat ulin çmimet dhe në qoftë se Fedi dhe Banka Qendrore Europiane kanë objektivin 2%, Banka Qendrore Shqipërisë ka 3%. Ka dhe një problem tjetër që duhet jemi të vendishëm, që transfertimi politikave monetare në ekonominë reale, aty ku preket individet, aty ku preket biznesi, ka një periudhë që do të mbrijë. Bëndet të ndryshme kanë periudhë ndryshme, por mendohet se do gati deri 2 vjet që të konsolidoj impaktin e tij. Kështu që shqetësimi kryesor pasaj është fakti se mos ne do të bijem në recesion, sepse duke shënguar koston e paras, duke ullur kërkesën, rritet papunësia, pra fillon një zinxhir tjetër negativ. Kështu që Banka Qendrore bën kujdes nga një anë të arrin objektivin e tyre të inflacionit dhe nga ana tjetër të mos vrasin ekonominë. Po, profesor, për ta vijuar këtu, si e impakton kjo politikë monetare të Bankës së Shqipërisë? Sigurisht që Banka Qendrore e Shqipërisë ka disa mbledhje, 2-3 mbledhje që nuk e kanë ndritur më koston e paras. Por nga ana tjetër, do të thënë, mendoj që në mënyrë graduale, nëse inflacioni do të vazhdojë i lartë dhe kjo ka të bëjë me pasigurinë, për shkakun pranohet që rritja e energjisë do të jetë e përhershme ose për një kohë të gjatë. Shohim krizën në Ukrainë që do të rrisë koston e ushqimeve. Shohim veprime të tjera të pasigurive dhe që trëmin investitorët dhe në këtë aspekt është domosdoshme pasaj që të marrim masat për të mbajtur në kontroll inflacionin. Pra nëse ne kemi inflacionin mesatar 4.5% sipas institucionit statistikës, besoj që do të ketë një rritje të mëtejshme të inflacionit. Dhe nëse ka një rritje të mëtejshme të inflacionit, bëhet akoma më e fortë shtysat e Bankës Qendrore që të rrisë normat e interesit. Për të shkuar dhe më tej, pasojat e politikave shtrënguese do të impaktojnë kredimarrjen në euro, a pritet frenimi i mundësive të likuiditetit për biznesin në vend? Patjetër, sepse në momentin që rritet kosto e paras së Bankës Qendrore Europiane, nëse ajo rritet dhe ne kemi huamarrje në euro, patjetër do të ketë një ndikim. E njëjta gjë do të ndodhë edhe për kreditin në lek që kanë marrë qytetarët shqiptar që kur rritet normat e interesit, ajo është më lartë se sa ka qenë më përpara, dhe duke u bërë më e shtrejtë, ajo mund të step
investitorë të rinj, ata që duan mbledh shtëpi, ata që duan për biznes, ata që marrin kredi për interesa të ndryshme. Dhe në masën që kjo shtypje do veproj mbi konsumin, do përcaktohet dhe si do jetë ecuria e ekonomisë. Ka shumë raste të tjera të studiuara që shpeshherë për shembull guvernatorët e bankës qendrore ose presidentë dhe kryeministrat para përqenë që për para zgjedhjeve për shumë banka qëndrojë të këtë minorën sa më thurt interesi. Pse? Sepse ajo rritë punësimi dhe punësimi është një shqetësim më i madh për qytetarët se sa inflacioni. Sepse ajo është qonë rritë i inflacioni, por njëri unë ndjenë më shumë pasojt negative pa punësisë se sa të rritë i inflacioni. Kështu që instrumenta politikës monetare në disa raste shërbej dhe për ciklet e ndryshme politike. Kam edhe një pikë pyetje këtu, profesor, sa e lehtëson kredimarrjen kursi i dobot i euros në kushtet kur normat e interesit të rriten? Tani, euro është i dobot dhe nuk e dim se kur do të forcohet. Ajo i si thua indimon ku a marrësit në euro, dhe ata duhet të nëzitojnë që t'i paguajnë detyrimet e tyre dhe në qëfë se kanë mundësi të avancojnë dhe pak. Dhe njëta gjë është edhe për investitorët që investojnë, marrin kredi në euro, por kredia në euro me rritjen enorme në bazë të interesit do bëhet më e shtrenjtë. Kështu që ata do përzgjedhin për burimet e financimit. E rëndësishme është të mos shtyhen që nga rritja e kostos së parave të shkojnë në tregun informal. Ky është një shqetësim që lind edhe rritja e informalitetit ka pasojat e saj negative. Për të mbyllur bisedën, kam një pyetje të fundit. Banka e Shqipërisë ka argumentuar se presionet e brendshme inflacioniste imponojnë politikë shtrënguese. A cilat gjykoni se janë lëvizjet e dura që duhen ndërmarrë për kthim në objektiv të inflacionit? Duhet kemi parasysh që rritja e normave të interesit që është bërë nga banka qendrore është janë më të mëdha në 22 vite. Pra është situatë e jashtëzakonshme që ne jemi prekur nga inflacioni i lartë. Besoj që edhe Banka Qendrore e Shqipërisë do të ndjekë një dinamik apo të mesme, sepse është shumë e vështirë që pas inflacionit të lartë ose interesat të lartë të kthesh në objektivin që është 3%. Kështu që e rëndësishme është që politikat e Bankës Qendrore, politika monetare të harmonizohen me politikat fiskale dhe njëkohësisht të bëjmë shumë kujdes që ndërmjet këtyre masave ajo që shtrëngohet, si thua, nga politikat monetare të mund të lehtësohet sa do pak për biznesin që të kemi më shumë zhvillim dhe më shumë punësim. Profesor, ju falenderoj për kohën tuaj, kënaqësi. Faleminderit.